Jo, Mateo, rri mirë. Ma mirë se kaq s'kam net në herë në jetën Okej, time. rri mirë, të lutem, edhe kaq. E, a do me të betu që ma mirë se kaq s'kam Jo, net në a më herë? thjesht, dush me respektu fjalën, Ma edhe respekt se kaq? Okej, tash po, ama unë po të flas për të ardhmen. Ti dush me respektu kur një person nuk don me prek, ose nuk don me ju afru, ose në gjë tjetër, apo kupton? Do ta thash dhe herë. Njerëzit nuk marrin leje. Ti jo Ti që merr leje kur do me Ti jo që përqafoj kime person? marrë leje, Ha. po kime marrë leje, E që sigurt kime, leje? A kime do ta marrë me leje bas? të shkru. Jo, s'baj bas. S'u me ba, jo, s'u me ba bas. Amo jo që kime marrë leje, po asi leje kështu në pluma që i qojnë letrat si dhe lloj thojnë, leje. a bën ta bëj këtë gjë, Ma edhe mirë. në qoftë se vjen plumi që unë e Ma kapi e mirë. lexoj. Ma mirë nxjerri vllai jashtë sa të marrë Jo, leje. jo. Për zotin po. Mos bë kësi gjana pa lidhje. Po Je qa po çun, je çun i meçëm, mos Po bë s'jam kësi çuni gjana. meqëm, pra po them kështu, se ti isha budalla do merja leje.